Si pas të dhonave të fundit, në bodh me koronavirusin e ri, deri tani janë infektuar 3.417.609 persona. Për tyre kanë vdekur 239.900, dërsa janë shëruar 1.888.817 njërës. Vetëm në Europë janë konfirmuar mbi 1.5 milion të infektuar, që pak në nëngjysmën e numrit të të rësi të rasteve në botë nga koronavirusi. Në Iran janë registruar 802 raste të reja dhe 65 të vdekur. Numëri të rësishëm në vënd nga filimi pandemis arin në 96.428 të infektuar dhe 6.156 të rastet të vdekjes. Vala e gjyte koronavirusit të ri mund të godas shëbëa në vjesht. Në Belgjik në 24 orët e fundit janë konfirmuar 485 të rastet të reja, dërsa 62 kam nga Numri vdekur nga COVID-19. Numëri të vdekurve në Spaj nga koronavirusi arriti 25.100 përse në 24 orët të fundit jetët i humbën 276 persona. Në Rusi janë konfirmuar 9.623 raset të infektimit me koronavirusin në krasime ditët në djeshme që parashetë rekord të ri ditarë. Numri të rësi shumit të sumurve në vënd tani arin 124.054. Në 24 orët të fundit kanë vdekur 57 njerës dhe tani numri rasteve të vdekjes arin në 1222. Për herë të parë pas disa javëve, shteta si të shëbaz do të mund të kthehe në shpërhit e tyre ditore përse guvernierët e disa shteteve federale filluan të izbusin masat të rigoroze. Në Singapur janë konfirmuar 427 rastet e reja me koronavirus, që është më e pakta në dy javëve të fundit. O bëshoj i drgoj u rrim qytetit Wuhan në luftën kundër koronavirusit, një herit në qytetin i cili ishte e epi për epidemis më nuk ka rastet e renda të infektimit. Agjesia Amerikane për Ushim dhe Ilace, FDA, miratoj përdorim urgent të ilacit Remdesivir për shërin të infekcionin nga koronavirusi. Po thuaj se tre të kujpajit të kroqerës e kompanis më të madhe turistike të ui janë në karantina anije, sepse njëri për tyre ka qënë pozitiv në testin e koronavirusit. Pesë më të kujpajit të anijes me 3 janë testuar sepse kanë pasur siptoma më të letat të gripit. Tani për tani vetëm njëri për tyre është pozitiv me COVID-19. 15 drejtues taniës janë vënë në izolim në anije në portin Kukshavën në detin e Veriut.